دکتر شچت کسنیچی ویزیتان نسیم هر دینای خواجه ده ویترانی و چکس دکتر شفیت کسنیچی که ویزیتور نسیم هر دینای ایش پیستاری و چکس ده نکریتاری ارگنزاتر سه ویدرانمت لفتس ته او چکس të ndëruar vëllezër dhe motra, sot ishe në fshatin Glëgjan të Deçanit për vizit të komandantin Nesim Haradinaj, i cili u liruan nga burgu i Hagës. Falenderova Allahun që na e liroi këtë trim të madh shqiptar, Nesimi, edhe provimin gjatë luftës, edhe pas luftës e edhe në Hagë madje. Zoti e ruajt Nesim Haradinaj, zoti e ruajt Kosovën, urime mbar popullit shqiptar ka shkruar Krasniqi në portalin e tij në Facebook.